Dilema të Lirisë në Tranzicion dhe libri I saj të lire sollën shkrimtaren dhe filozofen shqiptare Lea Ypi për herë të parë në Shkodër në një mbrëmje të veçantë organizuar në qendrën Rinora Arka, Academy Talks. Ypi është e njohur për qëndrimet e saj dhe debatin që krijoi libri I botuar tashmë në mbi 35 gjuhë të botës, I cili është një roman gjysmë autobiografik, gjysmë se filozofike për lirinë dhe çfarë do të thotë të jesh I lirë dhe të kesh përgjegjësi si individ në periudhën e ndryshimit të sistemeve. Në këtë rrëfim bashkëbisedues me publikun shkodran, ajo solli disa prej konvështrimeve që ka për lirinë, tranzicionin në vendin ton dhe mundësi që duhen krijuar për ndryshimin. Liria është diçka që nuk ta jep dot kush. Pra vetëm mund ta kërkosh vetë dhe vjen vetëm si pasojë e një procesi si individual ashtu edhe shoqëror të kërkimit të lirisë. Dhe unë mendoj që në çdo sistem, shteti ose institucionet e interpretojnë lirinë për individët dhe thonë që tani je I lirë, siç na thonë ne për shkakun komunizëm nuk keni qenë të lirë, tani jeni të lirë. Fakti që nuk kemi në një farë mënyrë nuk kemi arritur në një qartësim rreth pikpamjes tonë për memorien dhe në një mënyrë të zgjidhjes së konflikteve rreth memorjes, pak të polarizim, pak të përçarje, pa pra në një mënyrë paqësore, është ajo që vështirëson trajtimin e çështjeve të memorjes. Si për komunizmin, po ashtu dhe për shtetë formimin, unë kam për këtë libër në fundit jam marrë shumë me periudën e fashizmit, të nazizmit dhe tjerë, pra e gjithë historiografia shqiptare, vuan, thamun, nga një këndvështrimi vetëm, që nuk është I sofistikuar dhe të cilit I mungojnë këndvështrimet të ndryshme, pra nuk ka pluralizëm në qasjen që ne kemi ndaj historiografisë shqiptare. Në një kohë sfidash kur bota përballet me problematika që ndryshojnë jetën tonë të përditshme, Shqipëria nuk bën përjashtim prej tyre, kriza që I shtohen atyre të brendshme. Të gjithë ata që ikin, braktisin shtëpinë që kanë dhe nuk në fakt nuk gjejnë shtëpi tjetër, sado të I mirë integruar që të jenë në vende të tjera. Dhe edhe sepse bota ka gjithashtu problemet e veta dhe shoqëria globale paraqit të njëjtat konflikte, sigurisht në vende si Shqipëria shumë më të thella dhe me impakt shumë më të madh për stresa të caktuara të shoqërisë, por edhe jashtë Shqipërisë ka shumë vështirësi, kështu që edhe ata që largohen, këtu harrohen vështirësitë atyre që janë atje dhe ata që janë atje harrojnë vështirësitë këtyre që janë këtu. Për mua ajo që më trishton më shumë për ikjen e shqiptarëve nuk është ikja e thjesht, sepse ikja mund tjetë edhe kontribut, edhe mund të kthehet në diçka pozitive, është, nuk është ikja fizike, por është ikja mendore. Dhe ajo që më trishton për shqiptarët është që kur largohen, largohen shpirtërisht dhe mendërisht nga Shqipëria. Dhe këtë e kam provuar edhe unë, thash për mua ishte një rikthim pak I sforcuar nëpërmjet librit, dhe tek libri arrita nga rrethana që nuk kishin të bënin me zgjedhjen time për të kthyer në Shqipëri. Pra erdhën rrethana të tilla që duhet shkruaj një libër për lirinë, ishte gjatë Covidit dhe ndodhi që fillova të shkruaj pastaj për Shqipërinë dhe kjo më detyroi të kthehem, ishte një rikthim I detyruar. Dhe aty kuptova që kisha ikur mendërisht, sepse siç thash, të gjithë temat e punës sime për dekada të tëra nuk kishin lidhje fare me Shqipërinë, ndërkohë që ishin tema që I takonin Shqipërisë, pra unë kam shkruar shumë për emigracionin, kam shkruar shumë për historitë e shfrytëzimit të vendeve të vogla, për historinë e shtetformimit në vende të vogla, por pa e përmendur kurrë Shqipërinë. Ishte një lloj traume që I vija rrotull në kërkimet shkencore, por që nuk I thoja kurrë emrin. Lea Ypi ka lindur në Tiranë në 8 shtator 1979, është profesore teorisë politike në Shkollën e Shkencave Politike dhe Ekonomike në Londër, e diplomuar për filozofi dhe letërsi në Universitetin La Sapienza, ajo përfundoi doktoraturën në Institutin Universitar Europian. Bashkëpunon me disa prej universiteteve më të njohura në botë dhe numëron një sër botimesh në gjuhën shqipe, ka sjell 2 libra, Vetëm për vete dhe të lirë, ndërsa po përgatit botimin e tretë.